Ditën e shtunë më 3 tetor rreth orës 16:30 është realizuar shembja e plotë me tritol e pallatit 14-4 në lagje numër 17 në rrugën Dali Peza. Nga shpërthimi është dëmtuar lehtë një efektiv I forcave të armatosura, por duket se nuk ka shpëtuar pa dëmtime edhe pallati në krah të tij. Dritaret, dyert e balkonave bashkë me grilat janë prishur tërësisht. Menjëherë pas shpërthimit banorët janë përpjekur të largojnë materialet inerte, të cilat kishin përfunduar brenda banesave të tyre, ndërsa në katet e para ka pasur dëmtim të qepenave. Të gjithë kequrinat e televizorit ikën këto. Ai televizori ishte nuk se vajte na lajmërin në Itali as komeli. Vajte në muar me taksi, paguam edhe 10 mijë lekë thonë. Qitë dhe si është bërë. Ka një kur me pende, I ikëm për jashta, me ditha I ka marë për jashta. Ama kjo që ke panë një shme, 1, 2, 3, 4, janë të njërë, qopë, qopë. Ato që kam hekërë, I kam rrujtë aty. Êshtë atë, do të vinë ata, do të të kata. Po që atë presë më për parë, more, në rëgjë. Ka hyrë, të gjomë, amë, në rëgjë. Ndërko, Banorët janë drejtuar njësisë administrative duke kërkuar verifikimet e dëmeve dhe vendosjen e emrave në listat për dëmshpërblim. IKMT dhe forcat xhenierë të ushtrisë përdorën 130 kg lëng plase për shembjen e pallatit të Kastratit.